I dashuri Allahu Xheleshanu është ai i cili bën obligimet fetare, është ai i cili largohet nga haramet me sa ka mundësi, dhe është ai i cili pra mundohet që të shtojë nafilet me sa ka mundësi. Në këtë moment, Allahu Xheleshanu robin e tij sinqert fillon që ta fusin rrethin e dashurve të tij. Në momentin që njeriu bëhet prej dashurve të Allahu Xheleshanu, atëherë vllai im hadithi vazhdon edhe thot: "Un do të jem, thot i Madhi Zot, syri me cilin shikon, veshi me cilin dëgjon, do të jem dora me cilën prek edhe këmba me cilën ecën." Çfarë kuptimi ka hadithi? Kuptimin e ka që aq të madhe ka dashurin për Allahun, edhe aq shumë ka në zemrën e ti dashuri për Allahun Xheleshanu, sa që ky person, sa herë që i shfaqet harami në syrin e ti, e ul shikimin e devion. Sa herë që ati i shfaqet haramin, dëgjimin e ti, nuk mundet të ri në përmexhlise, ku dëgjohet pra e keqja dhe zullumi dhe shpifja dhe intriga dhe mashtrimi, edhe nuk mundet të bëhet pjesë pra bisedave ku tallet Allahu Xheleshanu ose ku shahet feja. Dashuria është për Kur'anin, pra për fjalën e Allahu Xheleshanu. E kështu me radhë, dëgjimi i ti dëgjon vetëm ato gjëra që e kënaqin Allahun Xheleshanu. Dora e ti nuk mund të preki haramin edhe nuk mund të shkoj haram, sepse është nën përkujdesjen e të madhit Zotë, dhe Allahu Xheleshanu gjithmonë do ta mbroj dhe do ta shmangi nga e keqja. Pse? Sepse është tek dashurit e ti. A ke vënë re ti kur ke na një që është i dashuria, qoftë mia jot ose qoftë dikush tjetër, sa ta morësh vesh që është duke shku me bojë diçka të keqe, do ta rush me të gjitha format, e kupton ose nuk e kupton ai? Edhe Allahu Xheleshanu shembulli i tij është më i lartë. Kur e don dikë do ta ruaj nga çdo e keqe, jo vetëm nga të këqijat që janë pra provat e kaderit edhe të përcaktimit ynor, por se nga çdo e keqe që dëmton dynjan edhe ahiretin e tij. Ky është i dashuri i Allahut Xhelel Xhelaluhu.